forca serbe kanë rrethu fshatin. Ka fillu kampësoria me hynë fshat. Ka pasu shtar, polici serb, të ngjyrosën me mjekra. Këndan të dera gjëmijës, më këllë lyparin. Burrët i ka njënç, i kanë pështetë për zidi, neve grave shihni familjart, mas mrami edhe mos kini mi pa. Ola kanë bërë reshtë, një kanë një gjithë, kanë qenë 6 policë, tranu, dhe ku kene jetë 10 metra, në kanë gjithë, pra me në pushkatua. Po foma shkajnë kënë branë shumë, për tyre i kam dalë me kamion një kamion pëshatit, i kam marrë i kashtin kamion i ka qitë, dhe i ka qënë ndërinjë i ka e kallë gjithë. Ushtari bërlu dalë, ushtari kam vitë vratë civil, kam vratë fmi, pleqë, plaka. Ate aso këtë fëgjën në, i këshin pasmirë. Tu është poblit të vujtë shumë ata që se kanë gjetën, gjithë mund e ka shtesë në kryje, ku do të me djali, burja, povdlavja, nipja, kjo familje të sakaton, shkatron jetën, shkatron gjithë, jënë me trauma. Që qikishtë, kanë diku shumë. Bashkëm kushërin, së më ali, Bekimi. O qëll e pa me më qa dit, edhe kanarë shumë njërë, dhe nuk e disha shka për në totë, këm dalë jashtë me lujtë. Dhe kur këm himë edhe në botë, kur këm pa në sami kësha të fikë, dhe këshin pa kështë për paraturë. Në batonë drejtësia këtu për familjen tonë, për të gjithë, nuk ka vendosë asë gjahë. Në batonë ne kemi edhonë dëshmi, krajtë dëshmi t'i kënë gjithu. Dhe sa jo nuk kërkon falje për viktimat dhe të këqijat që në ka bo, atërë nuk ora ati në Balkanë.